Në këtë ditë Bajrami, të gjithë ne do të përdorim të drejtën e votës dhe nuk duhet të harrojmë në asnjë moment që të gjithë jemi vëllezër dhe pavarësisht rezultateve, Shqipërinë e kemi bashk, pa dallime politike fetare dhe përgjithësisht për zhvillimin dhe stabilitetin e vendit bie mbi të gjithë ne. Duke përfituar nga përkujdesja e veçantë hyjnore që Zoti i Madh ka ndaj nesh në ditën e Bajramit, unë i lutem Atij për më shumë paqe, gëzim e harmoni.